Dy orë para se në sheshin Skënderbej, Partia Socialiste të çelte fushatën elektorale për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 25 prillit 2021, kryeministri Edi Rama ju rezervoi shqiptarëve një lajm të mirë: sigurimin e vaksinës kineze Sinovac për mirë e qytetar. Në të njëjtën kohë ai njoftoi dhe mundësinë e hapjes së një fabrike prodhuese të vaksinave në Shqipëri, që çon vendin tonë të dytin pas Serbisë për të guxuar në prodhimin e një vaksine që do t'i shërbejë qytetarëve shqiptar. Më 24 mars, teksa ndodhej për një vizitë në Turqi, kryeministri Rama njoftoi se qeveria shqiptare ka nënshkruar një marrëveshje me një kompani turke për sigurimin e vaksinës, e cila ka rezultuar pozitive. Marrëveshja me kompaninë kineze Sinovac parashikon 1 milion doza për Shqipërinë. Nga Rina sikush kërkuan 192.000 dozat e para të vaksinës kineze, Rama tha se brenda 60 ditësh në vendin tonë do të vijnë 1.2 milion doza të vaksinës kineze për të nisur vaksinimin masiv në popullat. Ambicia jon, objektivi ynë, është që deri në fund të muajit qershor, por me sigurisht tolerancë e them fundin e muajit qershor, sepse ajo që duam është që brenda majit ne të kemi vaksinuar gjysmë milioni qytetarë. Momentin kur kutit me vaksinat kineze ngarkoi në avionin e Air Albania Lazgushi e ka publikuar në faqen e tij të Facebook, ndërsa nuk ka lënë pa thumbuar edhe kundërshtarët e skeptikët. Me këtë sasi vaksina, shpritet që Shqipëria të nisë një vaksinim të gjerë në të gjithë grupmoshat e popullatës. Deri më tani janë vaksinuar afro 54.000 qytetar, ku është finalizuar imunizimi i bluzave të bardha dhe po vazhdon vaksinimi të moshuarve, mësuesve dhe pedagogëve. Shqipëria po merr aktualisht sasi të vogla vaksine nga Pfizer, me të cilin marrveshja është për 500.000 doza. Pak ditë më parë mbërritën në vendin tonë 10.000 doza të vaksinës ruse Sputnik V, ndërsa pritin edhe 25.000 doza të tjera. Rama deklaroi se deri në qershor do të vaksinohen 500.000 qytetarë, ndërsa ju bëri thirrje mjekëve nga Kosova që të vinë dhe të vaksinohen në Shqipëri. Numri 1 i qeverisë u shpreh se Shqipërisë duhen edhe 1.8 milion doza vaksin për të imunizuar të gjithë popullatën.